Qarkullon një legjendë se në vitet 1980, Petro Marko thoshte se fishta është një elefant i mbuluar me hi, i ndaluar e i mohuar gjatë gjithë viteve të regjimit komunist. Poet i klerik, arkitekt, shkrimtar e dramaturg, rizbulohet tashmë përmes kujtimesh të dromcash të fshehura. Gjergj Fishta në 149 vjetorin e lindjes vjen përmes dëshmish e kujtimesh të atyre që i arruajtën veprën, qoftë edhe duke e maskuar si sovjetik. Kjo është shkruan literaturë sovjetik. Një libër i Timati, Mark Ndoja, që ka qenë nxënës i Fishtës, edhe në fakt është Anzat e Parnasit. Ky libër ka qarkulluar në Shqiprinë komuniste, këto libra i qarkullonin në këtë formë. Kjo është libri i 37-s, mund të jetë kopja e parë e Lahutës, me ndërshkrimin e Fishtës, që babai më kishte hidhur dhe është dënuar për Fishtën. Por se vitet e ndalimit patën vetëm rrekje për ta përbaltur. E kanë thirrur Fatos Arapin, e kanë thirrur Komitet Qendror, sa po më thatha i tha do godasë figurën e Fishtës, sa më rrodhën lotët edhe e hoqën nga puna. Nuk pranoj që ta ipte në atë formë si që donte Manush Miftiu. Në konferencën e mbajtur nga qendra e librit me rastin e përvjetorit u nxorën në pa, jo vetëm vlerat e figurës poliedrike të Fishtës, por u dhanë edhe përgjigje mbi pikpyetjet që shoqëruan ndalimin e tij nëpër dekada. Për pasurinë që Fishta i la gjuhës shqipe, ai vjon të jetë një joshje e përhershme për studiusit. Disa dhe se për qëjtë, disa kërkojnë me bunë gjuhën në të rarë. Pisa duhet të rrimë një ashtu si ashtë, e për kraj Italijë, jo për oportunitet që dojnë me në shpjegu disa. Italija i pretendon të me kërë një shtetë qiptarë. Zhdukja e veprave u ndoq nga zhdukja e eshtrave, por figura e tij mbeti e pashlyeshme në kujtesën e brezave që i mohoi me dashurinë për vendin dhe kritik për klasën politike.